Shikues TV News, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve. Un jam Kassandra Palu, një mëngjesisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Në 24 shtator, palët politike do të ndeshen sërish këtë radhë në garën e parakoshme për Bashkinë e Kuksit, ndërsa socialistët ende nuk kanë folur për emrin zëvendësues të Safet Gjicit. Sali Berisha është i vetmi që ka konfirmuar pjesëmarrje në garë. Lulzim Basha pas marrjes së kreut të Partisë Demokratike i është rikthyer heshtjes dhe pushimeve. Forcat elektorale të partive politike do të sprovohen sërish. Pas 14 maj, ku PS-ja fitoj shumicën e bashkive, rivotimit në Rogozhin, ku kandidati opozitës humbi më thellë se më parë, do tjetë kuksi bashkia ku sërish do të përballen forcat. Presidenti Bajram Begaj dekretoi këtë të premte datën 24 shtator, si ditën kur do të ripërsëriten zgjedhjet, pasi Safet Gjici, i zgjedhur 14 majt, u shkarkua për një video intime në zyrën e bashkisë. Sali Berisha nuk ka mundësi tjetër veç asaj që aplikoi më 14 maj për të pasur kandidat në Kukës, aleancën me Ilir Metën, koalicionin Bashkëfitojmë. Kreu i foltorës shprehet prerazi se do të garoj, pavarësisht rezultati dërmues që mori në zgjedhjet në pranverë, duke fituar vetëm 7 bashki të vogla dhe humbi për herë të parë dhe Shkodrën. Pa diskutim që ne do kemi kandidatin, cili do jetë, akoma nuk e kemi përsaktuar. Kjo përgjigje e Berishës lë shtek për dyshime se koalicioni nuk është i bindur për të rikandiduar Admir Sinamatin, që humbi kundrejt rivalit socialist. Partia Demokratike ndërkohë është në një situatë pak më delikate. Më 14 maj, PD-ja zyrtare me kryetar të komanduarin e Keleda Libeaj nuk pati kandidat në këtë bashki, ndërsa tani është në kushtet e paqarta, pas rizgjidhje së Lulzim Bashës në kryet e PD-s dhe kërkesës së deputetve për t'ja hequr emrin nga regjistri partive politike në gjykatën e Tiranës. Pa emrin e kryetarit, një parti politike nuk regjistrohet për zgjedhje. Megjithatë, opsioni për kandidat mbetet i hapur. Sekretari për çështjet ligjore dhe zgjedhore Indrit Sefa për ABC News tha se së shpejti do të mblidhet kryesia e PD-s dhe do të vendos nëse do të ketë kandidat apo jo dhe cili do të jetë ai. Do të sprovoj veten Lulzim Basha pas këtij rikthimi të ri me një frymë të re, siç pretendon ai se po bën në politikën shqiptare, apo do iki kësaj here me justifikimin se fokusi i tij është shri për të rritja e PD-s, që nuk fitoi asnjë bashki më 14 maj. Kjo do të mësohet shpejt, ndërsa pas 10 ditësh do të nis fushata për këtë bashki. Sali Berisha do të zyrtarizoj grupin e tret parlamentar nga gjyri i Partisë Demokratike në shtator pasi dështoi të merrte në kontroll shumicën e deputetëve blu. Ky do të jetë zyrtarizimi i ndarjes së tret në Partinë Demokratike në një trivort, se ndërsa ish-kryetari historik duket se po hedh një hap drejt krijimit të një force të re politike. Përçarja në Partinë Demokratike do të jetë edhe më e thellë me nisjen e sesionit të ri parlamentar në shtator. Por një herë është mund të jetë fillimi një kapitulli të ri për Sali Berishën. Megjithse nuk lagur pa lëvizur dhe mjet pa përdorur, duket se ai është bindur se ka të humbur në gjykat logon e PD-s. Sot foltoria e tij nuk rezulton asnjë dokument që e njeh atë si grupim politik. Por pavarësisht kësaj, Sali Berisha, i cili qëndron ende në selin qendrore të PD-s, ka numrin më të lartë të deputetëve që e mbështesin dhe që marrin pjesë në mbledhjet që e organizon. Grupi i tij në kuvent me të përfshirë shkon në 21 deputet. Zyrtarisht, disa rezultoi si të pavarur për shkak të përjashtimeve që u bëri Basha dhe disa te grupi parlamentar demokrat. Këtë grupim, siç duket, Sali Berisha kërkon ta bëjë zyrtar, por edhe ta mbrojë nga Lulzim Basha dhe Gazmend Bardhi. Partia Demokratike do të ketë grupin e saj parlamentar në mënyrë të padiskutueshme. Tani cila do t'jen modalitetet, do jenë dhe deputetet që do përsaktojnë, por do ketë grupën e vetë, kjo nuk ka si diskutim. Por më shumë se një pavarësi, Berisha duket se po shkon drejt asaj që duket e pashmangshme, krijimin e një partie të re. Megjithse shumica e deputetëve të PD-s treguan edhe në 14 maj se preferojnë atë, sinjalet jo tërhatshme që vinë nga Ilir Meta si dhe zgjedhjet e 24 shtatorit në Kukës, duket se po e përshpejtojnë strategjin dhe reagimin e Berishës. Ilir Meta megjithse konfirmoi të mërkurën se koalicioni me Berishën vazhdon, ai foli në terma të përgjithshme, ndërkohë që ka dhënë sinjale distancimi, sikundër ndodhi në Rogozhin, ku ai as edhe një herë
dhe as me një mesaj nuk i doli në krah kandidatit të primareve Shkëlqim Hoxha. Dhe sprova më e afërt e opozitës është vetëm 40 ditë larg në zgjedhjet për kryebashkiakun e Kuksit. Ndoshta edhe këtë herë Berisha mund të përdorë mbredhën e Partisë së Lirisë. Por fakti që sinjalet janë se nuk do t'jetë Cinamati, tregon se Ilir Meta po kërkon vendimarrje edhe mbi vota, që nuk janë të tijat, por të foltores. Gjithsesi, kjo lëvizje e Berishës drejt formimit zyrtar të një formacioni politik do çonte PD-n drejt një fenomeni të ri, dhe më unik në tre dekada pluralizëm. Jo në divorc, por në trivorc. Siguria vetme Berishës është se me gjithse votuesit e saj po t'kurren, gjithsesi pjesa më e madhe e tyre do të ndjek nga pas, në garën se kush zgjohet i pari në mëngjes, doktori fiton gjithmonë përballë Lulzimbashës. Një deputet grek takoi në spitalin e Burgut Fredi Belerin dhe tha se mbajtja kryebashkiakut Himarës në qeli do të përkeqësoj marrëdhëniet mes dy vendeve. Ligjvendësi grek tha se gjatë zgjedhjeve të 14 majit ka pasur disa akuza për krime zgjedhore, por në Burg është mbajtur vetëm Fredi Beleri. Deputeti grek i Partisë Demokracia e Re Angelos Sirigos takoi këtë të premte në ambientet e spitalit të Burgut në Tiranë Fredi Belerin. Kandidatin e zgjedhur për Bashkinë Himar, i cili ndodhet me masë arrest në Burg për korrupsion në zgjedhje. Në një deklaratë për mediat, ai tha se ka 10 akuza për korrupsion në zgjedhjet e 14 majit dhe vetëm Fredi Beleri ndodhet sot në qeli, duke i hequr të drejtën për të betuar dhe duke paralajmëruar se hapi i radhës lidhur me këtë çështje do të jetë në BE. Ky rast dëmton marrëdhëniet mes dy vendeve. Kjo është një çështje shumë e madhe për ne. Kjo s'ka të bëjë me burgosinë e tij. Kjo çështje është marrë në konsiderat nga Bashkimi Evropian dhe mund të bëhet një pengesë kryesore për procesin e integrimit të Shqipërisë, që parashikohet të nisë së shpejti. Sipas analistit Mentor Nazarko, me çështjen e Fredi Belerit, Greqia synon të ketë një kartë presioni ndaj Shqipërisë. Unë mendoj që Greqia, edhe kur marrëdhëniet janë më të mira të mundshme me disë dy vendeve, e mban gjithmonë një kartë presioni ndaj Shqipërisë, qoftë në rrugën europiane të saj, ku Greqia ka një zë të rëndësishëm, qoftë edhe në marrëdhënien dyparqe për ta kushtëzuar atë. Atë është krejt e kuptueshme që një fqinjë problematik si Greqia, një fqinjë më i madh si Greqia, të kërkojë cikërrima si ç'është kjo çështje Belerit. Është çuditshme pra se si Greqia angazhohet mbështesi figurë kaq problematike me një background kaq problematik edhe me ligjin, madje edhe me ligjin grek, siç duket nga shpërfaqja e tij e tremur. Nazarku tha se cili do qoftë qëndrimi i Greqisë ndaj Shqipërisë në aspektin ndërkombëtar, kjo e fundit ka një pozitë të mirë diplomatike. S'mund t'i bëhet presion me një figurë që mbart shumë drejtësie si Beleri. Fredi Beleri u arrestua në ambientet e një lokali në Himar vetëm 2 ditë para zgjedhjeve lokale të 14 majit, pasi u kap në flagrancë në shitblerje votash. Ai ende nuk ka kryer betimin si kryebashkiak. Fredi Beleri është i pafajshëm, dosja e tij hetimore është e paqartë dhe ai është një pengë politike e Edi Ramës, megjithse nuk e ka shpjeguar për çfarë është kreu i zgjedhur i Himarës. Pengi kryeministrit Vangjel Dule thotë se moslirimi i tij nga Burgu do të sjellë pasoja për të ardhmen europiane të Shqipërisë. Partia për të drejtat e njeriut e quan Fredi Belerin peng të kryeministrit Edi Rama, i cili nuk po e lejon të marrë detyrën e kryetarit të Bashkisë Himar si zgjedhur i qytetarëve. Zoti Beleri është kryetari i zgjedhur në mënyrë demokratike i Bashkisë së Himarës. Çdo sekond që vazhdon për mua nuk është i ndaluar, është i rëmbyer dhe mbahet peng. Nuk ka asnjë fakt tashmë, nuk ka asnjë provë në favor të akuzës. Është një proces i dirigjuar, i motivuar politikisht dhe vetëm për këtë arsye, zoti Beleri vazhdon të jetë një i burgosur politik i zotit Rama. Dule thot se furtuna në gotë nisi një javë para zgjedhjeve të 14 majit me vizitën e kryeministrit Rama në Bashkinë Himar. Ishte vizita e zotit Rama në atë bashki që hodhi shkëndijen e zjarit. Zoti Rama para përgatiti terenin për një javë rjesht, kudo që u ndodh, në Tiranë, në Fier, në Vlorë, në Kamës, ku kryefjala e çdo
prezantimi të ti para elektoral ishte Fredi Beleri. Dhe kjo arriti kulmin në një ekran televiziv kombëtar të ëjnëten për para të dielës së zgjedhjeve, ku pas një kreshendoje të Zotit Rama, pasoi me njëherë edhe rëmbimi i Zotit Beleri në qendër të Himarës. Për Vangjel Dulen, bashkia e Himar nuk do të shkojë sërish në zgjedhje. Nuk do të kemi zgjedhje të reja në Himar, zgjedhjet e radhës janë pas 4 vitesh. Të mbëdhjet dosjet më të bushme kriminale të bazuara në dëshmitë të penduarit Nureddin Dumani tashmë janë mbyllur nga procesi hetimor dhe janë gati në gjukat. Përveç Dumanit në gjukat shkojnë si të pandehur dhe 19 persona të tjerë, të përfshirë në 27 ngjarje kriminale që u zbardhën nga bashkëpunëtori i drejtësisë. Prokuroria e posaçme dorëzon në gjukat dosjen për Nureddin Dumanin dhe 19 personat e tjerë të akuzuar se kanë marrë pjesë në 27 ngjarje kriminale. 20 të pandehurve në këtë dosje SPAK u ka komunikuar akuzat si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal, ndërsa 12 të tjerë do të vijojnë të jenë në kërkim dhe për një vit dhe më pas pritet të nisë procesi në mungesë. Dosja Dumani është çështja më voluminoze në prokurorinë e posaçme, pasi pjesë e saj janë disa procedime penale për 27 ngjarje kriminale, mes të cilave vrasje, grabitje me armë, vendosje tritoli, vjedhje, trafik të lëndëve narkotike deri tek dhuna në familje. Pjesë e dosjes janë disa bashkëpunëtorë të drejtësisë, mes të cilëve Nureddin Dumani, Skerdi Tase dhe Euglen Halili. Më herët kanë bashkëpunuar me SPAK edhe Henrik Hoxhaj e Klevis Alla, por disa dëshmi të tyre kanë rezultuar të pasakta dhe për këtë kanë humbur statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë. Operacioni që mori emrin Plumbi Art u zhvillua në maj të 2022-shit pas dëshmisë së Nureddin Dumanit. Një vrasës me pagesi përfshirë në shumë krimet të ndodhura në 10 vitet e fundit, kryesisht në Durrës, Elbasan dhe Tiran. Dumani ishte nisur për të kryer një vrasje në Elbasan në mars të vitit 2022, kur aprej një atentati, ku mbeti edhe i plagosur. Pas arrestimit të ti dhe bashkëpunimit me drejtësin, SPAK lëshoj 32 urdhër areste. Prokuroria zbardhi 27 ngjarje kriminale duke goditur 8 grupe kriminale që operonin në Tiran, Durrës dhe Elbasan, mes personave të shpallur në kërkim. Janë emra të njohur si Talo Çela, Suel Çela, Agron Mehja e Ervis Martinaj. Nureddin Dumani u arrestua bashkë me shokun e tij Henrik Hoxhaj në fund të muajit mars në qytetin e Fierit, teksa mbeti i plagosur pas një atentati në papër të Elbasanit. Nureddin Dumani ishte një prej kriminalëve dhe vrasësve më të rrezikshëm në vend, por gjithçka ndryshoi kur ai vetë për pak nuk u vra në një prit ku e kishin dërguar për të ekzekutuar dikë tjetër. Dhe ndërkohë ende me plumba në trup, ai vendosi të flasë duke zbuluar vrasje dhe grabitje të ndodhura më parë, si dhe duke dëshmuar lidhjet e brendshme të botës së krimit. Tani që dosjet me dëshmitë e tij po shkojnë në gjykat, pa frikë mund thuhet se ky do të jetë mega procesi i parë ndaj botës kriminale në vend. Ndjekim Gjensila Kodrën. Fundin e marsit të vitit të kaluar, Nureddin Dumani, që ishte në kërkim për disa ngjarje të rënda kriminale, sërish ishte nisur drejt Elbasanit për të kryer një tjetër vrasje. Por u desh me një pritje që ishte ngritur aty vetë dhe nga shkëmbimi i zjarrit, Dumani mbeti plagosur. Me plak në trup u arrestua në Fier nga policia me bashkëpunëtorin e tij Henrik Hoxhajin. Pas këtij momenti, gjithçka ndryshoi. Plumbi që për pak i mori jetën Dumanit u kthye në plumbin e art, që përcaktoi dhe ndryshoi fatin e disa grupeve kriminale në vend. Operacioni që mori të njëjtin emër u bazua tek rrëfimet e të penduarit më të madh të drejtësisë dhe parandaloi një sër krimesh në vijim. Dëshmitë dhe emrat e bashkëpunëtorëve që Nureddin Dumani u dha prokurorëve të SPAK zbardhën plot 27 krime e ngjarje të ndryshme të ndodhura gjatë një dekade mes Tiranës, Elbasanit e Durrësit. Në këto 27 krime, prokuroria e posaçme arriti të zbardhë vrasjen e Bujar Çelës,
Emiliano Ramazanit, regjisorunajt në Elbasan, si dhe ekzekutimet e vëllezërve Besmire Viktor Haxhia, Dorian Shkozës e Angelo Havdis, të ndodhura në Durrës. Në rrëfimin e tij, Dumani përmendi emrat të personazheve të tjerë të botës së krimit. Ai deklaroi se Ervis Martinaj i kishte premtuar 500.000 euro në këmbim të eliminimit të kundërshtarit të tij Indrit Dokles, i sapo liruar nga burgu. Për të kryer krimin, ai thoshte se kishte marrë 100.000 euro nga Martinaj. Por vrasjen e Dokles, Dumani e kishte konsideruar shumë të vështirë dhe nuk arriti ta kryej. Thënjet e Dumanit për këtë episod u faktuan nga SPAK edhe me dëshmin që ka dhënë bashkëpunëtori tjetër në disa ngjarje, Henrik Hoxhaj. Për dy vrasjet e ndodhura në Elbasan, atë të Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt, Dumani ka treguar se janë organizuar prej tij me kërkesë të Eriona Libejt, ky i fundit një tjetër i arrestuar nga SPAK. Njësër vrasje shë atentatës që të rënditën vendin për gjatë vitit 2020, Dumani thoshte se po kryheshin për hakmarje. Si pas ti, i tili ishte eliminimi i Bujar Qeles, vëllai të Talo Qeles. Për këtë ngjarje, Dumani tregoi se kishte marrë hakun e Klevis Kaplanit, për të cilin dyshonte se e kishte vrar ish shoku i tij Talo Qela dhe vëllezërit Manhasa. Deklarimet e Dumanit që mori edhe statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë, zbardhën po ashtu njësër tentativa shvrasje, vjedhje e grabitje, përfshirë dhe rastet e përsëritura të grabitjes në Rinas. Mbyllja e dosjes së Dumanit është një moment i rëndësishëm për drejtësinë shqiptare. Tashmë në gjykatë do të nisë ai që mund të quhet maxi procesi botës së krimit, e cila mori kështu goditjen më të fortë prej krerëve të saj. Kryeministri i Britanisë së Madhe thotë se marrëveshja me Shqipërinë për emigrantët po funksionon. Rishi Sunak tha se gjatë muajve të fundit ka 90% më pak emigrant shqiptar. Kryeministri britanik Rishi Sunak ka deklaruar se marrëveshja e qeverisë së tij me qeverinë shqiptare ka dhënë rezultate pozitive sa i përket ndalimit të emigrantëve që mbërrin në mënyrë ilegale në ishull nëpërmjet varkave. Sunak thot se pas marrëveshjes ka pasur një rënje me 90% të shqiptarve që mbërrin në Mbretërinë e Bashkuar nëpërmjet gomoneve. Kryeministri britanik publikoi një video në Twitter me 5 hapa që ka ndërmarrë qeveria e tij për ndalimin e migracionit të paligjshëm, ku përfshihen rregullimet ligjore mbi statusin e azilantit, marrëveshja për patrullimin e kufijve detar me Francën, shtim me 50% të kontrolleve për punonjësit e paligjshëm, si dhe zhvendosjen e emigrantëve nga hotelet që paguhen nga taksa paguesit britanik drejt kontenierëve. Marrëveshja e arritur mes qeverisë shqiptare dhe asaj britanike përshpejton procedurat e deportimit të qytetarëve shqiptar që mbërrin në Mbretërinë e Bashkuar në mënyrë ilegale. Kryeministri britanik Rishi Sunak deklaroi në muajin qershor se vetëm për gjatë 6 muajve të parë të këtij viti, si pasojë e marrëveshjes me qeverinë shqiptare, janë larguar nga Britania mbi 1800 emigrant. Mbretëria e Bashkuar vjen të intensifikojë përpjekjet e saj për të luftuar emigracionin e paligjshëm dhe së fundmi ia njoftuar masa edhe për avokatët që ndihmojnë këta emigrant që të aplikojnë për azil nëpërmjet historive të rreme. Londra zyrtare ka kërcënuar me heqjet licencës për këto avokat dhe arrestimin e tyre. Ndërkohë, në një prej anijeve që do strehonin emigrant që prisnin përgjigje për azil, ka shpërthyer një epidemi e rëndë duke sjell evakuimin e emigrantëve dhe duke bënë në dyshim dhe këtë përpjekje të Britanisë për të dekurajuar emigracionin e paligjshëm. Duke që zhvendosja azil kërkuesve në anijen rezidenciale nuk po funksionon sipas planit të qeverisë së Britanisë së Madhe. Kjo pasi sipas Sky News në mjetin lundrues është zbuluar një bakter që mund të shkaktojë infeksione të rrezikshme në mushkëri. Ky zbulim ka detyruar autoritetet të largojnë edhe një herë persona që u vendosën në godinë disa ditë më parë. Autoritetet britanike kishin vendosur të zhvendosnin në këtë anije të marrë me qira qindra azil kërkues që kanë hyrë ilegalisht dhe janë në pritje të shqyrtimit të kërkesës së tyre për azil. Burrat e moshës 18 deri në 65 vjeç nga vende të ndryshme, përfshirë edhe Shqipërinë, mund të kalojnë 9 muaj në bordin e anijes, e cila më parë është përdorur për të akomoduar të pastrehët dhe azil kërkuesit në Gjermani dhe Holandë. Emigrantët do të jenë të lirë të nisen me autobus çdo orë për në Weymouth dhe Portland, megjithëse inkurajohen të kthehen çdo natë në orën 23. Ky vendim erdhi në fillim të javës si pjesë e planeve të qeverisë për të përdorur alternativa më të lira sesa hotelet për strehimin e përkohshëm të emigrantëve. Konservatorët pretendojnë se aktualisht janë më shumë se 50.000 që jetojnë në hotele. Planet për të përdorur anijen rezidenciale dhe objekte ushtarake të pashfrytzuara janë kundërshtuar nga komunitetet lokale pasi sipas tyre rrezikohen të drejtat e azil kërkuesve.
Unë jam Arlind Isa, live nga Adana, dhe ky është ABC News. Bilanci i zjarreve në ishujt amerikane të Hawajit është katastrofik. Autoritetet atje raportojnë për 55 viktima, deri tani ndërsa mbi 1000 persona rezultojnë të jenë zhdukur. Mbi 14000 të tjerë janë evakuuar nga ishulli, ndërsa qytetet të tëra janë shkrumbruar plotësisht dhe nuk ka as energji elektrike. Situata e zjarreve në Hawaii vijon të mbetet kritike. Autoritetet kanë konfirmuar se janë 55 persona që kanë humbur jetën, ndërsa më shumë se 1000 persona rezultojnë të zhdukur në ishullin Maui. Forcat zjarfikse kanë vënë në kontroll flakët në qytetin historik të Lahainës, por 80% e qytetit është shkrëmbuar. Guvernatori i Hawaii, Josh Green, deklaroi se zjarret janë fatkeqësia më e madhe natyrore që ka ndodhur në këtë shtet, ndërsa më shumë se 1000 ndërtesa janë shkatëruar tërsisht si pasojë e flakëve. Sipas Green, do duhen miliarda dollar dhe shumë vite në mënyrë që gjithçka të rindërtohet sërish. Lahaina është një nga destinacionet më të famshme të ishullit Maui në Hawaii, që vizitohet nga më shumë se 2 milion turistë çdo vit. Si pasojë e flakëve në ishull, më shumë se 14000 persona janë evakuuar, ndërsa për të shpëtuar zjarrit, tjetra persona u hodhën në ujë dhe qëndruan aty në pritje të varkave të shpëtimit. Mbi 11000 persona në Maui mbeten pa energji elektrike. Presidenti amerikan Joe Biden lëshoi një deklaratë federale mbrëmjen e sejntes, ku premtoi se Washingtoni do të ndihmojë në sigurimin e gjithë shkaje që do të duhet për rimëkëmbjen e këtij shteti. Hawaii po përballet me zjarre masive pyjore që prej të martës, ndërsa situata e flakëve është përkeqësuar dhe si pasoj, erave të forta dhe thatësis. Duke filluar e shtunar, i kthehet vala e të nxehtit. Në vend, temperaturat do të rriten sërish dhe termometri do të shënoj deri në 37 gradë në disa qytete. Një vale të nxehtit kjo, por jo me temperatura si ato të korrikut që shkuan deri në 45 gradë. Pas një rënje të ndjeshme të temperaturave që nga fillimi muajit gusht, vendi do të përfshihet sërish nga nxehti. Këtë fundjavë, temperatura do të rriten duke kapur vlerën deri në 37 gradë Celsius në zonat e ulta dhe bregdetare. Pritet të ngjiten edhe në 37 gradë Celsius në qytetet e zonës së ulët, po ashtu edhe për zonat bregdetare do të kemi rritje të temperaturave të ajit me maksimume të cilat do të ngjiten. Nga 32 në 34 gradë Celsius do të luhaten temperaturat e ajit në orët e mesditës përgjatë vijës bregdetare. Cilët do duan dhe të përjetojnë dhe të shijojnë temperatura më të freskëta, sigurisht i drejtohen zonave malore pasi maksimumet nuk do të shkojnë më shumë se 30 gradë Celsius. Sipas sinoptikanëve, pjesa e dytë e muajit gusht do të mbizotërohet nga temperatura të larta. Në fakt, për sa i përket pjesës tjetër të gushtit, pritet të kemi ditë shumë ta me diell, sigurisht që duke qenë se jemi në stinën e verës, është më se normale të kemi dhe prezente valet e të nxehtë që në 15 ditën e dytë ekziston mundësia e patjes së një vale të tillë, duke sjellë temperatura të larta shumë pranë vlerave 40 gradë Celsius. Pra 15 ditë i dytë do të jetë kryesisht me modë qëndrueshë, diell dhe temperatura të larta. Gjatë muajit korrik, vendi u godit nga një vale të nxehtë ku temperatura shënoi rekorde, duke kaluar vlerat mbi 40 gradë. Ju ftoj të ndiqni Radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Elon Musk dhe Mark Zuckerberg do të mbajnë ndeshjen e tyre në Rom. Kreu i X ka thënë se përballja e tyre do të transmetohet live në dy platformat e tyre rivale dhe vendodhja e ndeshjes do të jetë një ambient epik. Në rënojat e Romës lashtë, por ende asnjë indicie se kur do të zhvillohet kjo sfidë, të ardhurat e së cilës do të shkojnë për veteranët ushtarak amerikan. Edhe pse shumë e cilësuan një lojë në rrjetet sociale, multimiliarderi Elon Musk jep detajet e reja në lidhje me ndeshjen që do të zhvillojë në kafaz me CEO-n e Facebook, Mark Zuckerberg. Përmes një postimi në profilin e tij në X, i njohur si Twitter, Musk njoftoi se ndeshja do zhvillohet në Itali. Ai madje thekson se ka folur personalisht me kryeministren italiane Giorgia Meloni në lidhje me detajet. Mirë po ai nuk i bëri publike. Lufta do të menaxhohet nga fundacioni im dhe Isaac. Transmetimi i drejt për drejt do të jetë në këtë platformë dhe Meta. Gjithçka do të zhvillohet në kuadër të një jete të Romës së lashtë, pra asgjë moderne. Kam folur me kryeministren e Italisë dhe ministren e Kulturës. Ata janë dakord për një vendodhje epike, shkruan Musk në një postim në X.
Para disa ditër, Zuckerberg, duke komentuar luftën e paralajmëruar, konfirmon në një mënyrë tjetër se ndeshja do të zhvillohet. Ai pati deklaruar se ka sugjeruar datën 26 gusht për konfrontim fizik. Megjithatë, asnjëherë nuk ka marrë një konfirmim nga Musk në lidhje me këtë propozim. Rëfehet Eddie Hila, një nga piktorët më të rëndësishëm të artit bashkëkohor shqiptar dhe artisti madhi dy epokave. Ai flet për veprat e fundit të inspiruara dhe nga pandemia apo lufta në Ukrainë. Në një intervistë për ABC, Hila tregon se si mësoi pikturën edhe Edi Ramës dhe shpjegon arsyen pse arti i kryeministrit nuk po merr vlerësimin e duhur. Rëfimin e plot të piktorit për gazetaren ton Leontina Nika mund ta ndiqni më një herë pas këtij edicioni. Përvojat e jetuare në territori të ndryshme, piktori Edi Hila i sjell në tet të lajo. Përmes ngjyrave, piktori ka përbashk tranzicionin dhe aktualitetin. Janë tablo që piktorohen, aty piktorohen, në cilat piktorohen objektet ndryshme. Ajo që i bashkon është sigurisht aktualiteti. Dhe piktore jemi edhe më përpara. Po e them frymzot ose e merr shkakun në aktualitetin, dikur në tranzicionin shqiptar. O papo në kujtimet apo nostalgjitë e mia për Shkodën, për qytetin tim. Pikturat janë realizuar gjatë viteve të fundit kur shoqëria u përball me sfida të mëdha, si pandemia dhe lufta në Ukrainë. Kemi kaluar disa momente që ishin shumë të forta në jetën e secilit, që ishte pandemia, dhe pastaj lufta në Ukrainë, që ishte një moment që ka për masa gigante kontinentale, ajo është një situatë e cila s'ka marrë fund, s'ka përcaktuar asgjë se ç'do të ndodhë dhe e gjitha kjo influencon në përgjithësi në jetën e secilit. Kujtimet e telasheve që i solli piktura, mbjellja e pemëve dhe dekori i festivalit të 11 në diktaturë i ka ende të freskëta. E problemi ishte që aty mungojnë sinjalet e politikës. Nuk është flamuri, nuk është sistema e bashkimit të rinisë. Nuk është kazma dhe puska, paktën dekori, që jam autori dekorit asaj kohe. Vuan të pikisht nga e, se për herë të parë hoqë kazma dhe puska, hoqë flamuri dhe hoqë ylli dhe pëpëshëja. Një rezultat i një situate entuziasmi që u kryua artificialisht. Për kryeministrin Edi Rama si piktor, Hila shpreh vlerësimet e tij. Dhe më kam respekt për punën e tij, që vetëm kam përshtypjen që vetëm për shkakun se është kryeministër, nuk ja përmend kush, se shohin si po ti çpun ke me artin, si më thanë. Mendoj se ai ka një gjetje në atë punën e tij që është interesante dhe që i vlen në përgjithësi që të konsiderohet në artin shqiptar dhe sigurisht shumë shpejt do të jetë evidentuar, do të konsiderohet. Te nuk e them se është kryeministër. E që në gjithë shka e përgatitur për këtë edicion që ndror të lajmeve, për më tepër informim në Kora Alo, një kujtoj të vizitoni web faqen ABC News Pikal, për mund të nadëgjoni edhe në valet radios ABC 105.fm. Duke ju falenderuar për vëmendjen, bashkë do të takojmë sërish me edicionin e fundit në orën 23. Vjonit që ndroni me ABC News.